përshëndetje miq të nderuar të emisionit Provita. Gjatë këtyre minutave në vim, do të keni mundësi të informoheni se si rodhi konferenca e radhës e Federatës së Mjekëve Shqiptarë për Maqedoninë, cila kësaj radhe u mbajt këtu në Shkup. Tema kyçe ishte urgjenca, por për detajet normal se do të ndajmë kohë, fillimisht për kryetaren e Federatës, doktoreshën Aurora Dollenberg, e mas pastaj do të shohim se krejt çfarë do të kemi mundësi të ju sjellim përmes ekranit tonë. E me këtë edhe do mësoni edhe ju se si rodhi kjo konferencë e radhës e Federatës. Pra, ju ftoj që të ndiqni emisionin Provita. Po pra shikues të nderuar, tani juftoj që të ndiqni edhe intervistën me kryetaren e Federatës së Mjekëve Shqiptar për Europë, doktoreshën Aurora Dollenberg, e cila do na sqaron ose do na jep detajet rreth konferencës së 14 me radhë të kësaj shoqate, e cila kësaj radhe u mbajt në Shkup. Pra ekipi Provitës vizitoi dhe takoi edhe kryetaren përveç mjekëve tjerë me cilën kësaj radhe do i marrim shkurtimisht detajet rreth kësaj konferencë, nga se për Federatën kemi dëgjuar mjaft shumë, nuk është era e parë, po me gjithatë, ja edhe njerë, na përkujtoni qëllimin, synimet e Federatës, e më pas edhe temat për cilat u diskutua këtu, dhe qëfar do të thotë kjo për ju, se edhe nëse nuk gaboj edhe dega e Federatës në Shkup u themelua, apo jo? Po, është vërtet, zonja Sedije, që sot patëm disa evente, Kongresi 14 ka filluar sot në Shkup, po kemi kënaqësinë që kemi një pjesëmarrje shumë të gjerë të mjekëve, të studentëve, të Maqedonisë së Veriut, dhe për fatin e mirë kemi pasur dhe shumë mjekë dhe student vullnetar që kanë themeluar degën e kryesisë së të mjekëve dhe të studentëve për Federatën këtu në Maqedoni. Kishëm nderin e madh që edhe ministri i Shëndetësisë për Maqedoninë e Veriut zoti Bekim Sali ishte i pranishëm dhe e përuroi kryesinë studentore dhe mjekësore të sapo zgjedhur. Falenderojmë dhe juve si gazetare e Shëndetit që ndiqni veprimtarinë dhe aktivitetet tona. Doktoresha, synimet kishin, do me thënë, të bëjnë me një farë këmbimi për vojash, një farë afrimi, po pse jo edhe ndalesën e ikjes së trurit të mjekve shqiptar, ose apo jo fushës së mjekësisë, kështu me radhë, çfarë konkretisht po doni të jarini me këto konferenca që po i bëni, po pse jo edhe tani në Shkup? Rrugëtimin e kemi nisur që në konferencën e parë, para 3 vjetësh, kur ju për herë të parë kemi qënë në Tetovë, zonja Sejdije, aty e patëm fillimin e rrugëtimit ton për qëllim që të rrjedhëzojmë mjekët, studentët dhe të përshkëmbim përvoja tona mjekësore dhe pse jo të japim një pasqyrë se çfarë do të thotë të jetosh në Europë, të mësosh në Europë dhe të punosh aty si mjek. Kjo është një përvojë shumë e vlefshme sidomos për brezat e rinj të cilët pa u dashur të emigrojnë e kanë një para shije po e quajmë të jetës së mjekut jashtë Maqedonisë së Veriut në rastin konkret ose trevave shqiptare, kështu që misioni jon faktikisht është gjithanshëm të njihemi me njëri tjetrin, të shkëmbejmë ato eksperienca profesionale që ne kemi dhe pse jo të parandalojmë atë kthim masiv të trurit të cilin prej shumë vitesh ka filluar dhe shohim që brezat e rinj tendencën e kanë për të emigruar, kështu që nuk mund të rimbuduar kryesi federat dhe me anë të këtyre kongreseve përpiqemi që të tregojmë që edhe këtu në Maqedoninë e Veriut dhe në trevat shqiptare mund të bëjmë mjekësi më të mirë. Standardin evropian mund ta sjellim këtu pa u dashur që të largohemi. I bie kjo një farë lloj këmbimi me përvojash, po pse jo edhe me, do i keni këtë mundësi që të ndihmoni jo vetëm ju, po edhe gjithë kolegët e juaj apo nga vendet e ndryshme të Evropës, s'paku me telemjekësi, keni menduar në këtë drejtim? Pa tjetër që shumë kolegë të cilët janë mësët e suksesshëm dhe janë kokat e mjekësisë evropiane dhe për fatin e mirë dhe me origjinë shqiptare e kanë dëshirën e mirë që ta sjellin dijen e tyre në vendlindje dhe këtë e kemi bërë gjatë pandemisë për 2 vite rresht me anë të 12 konferencave, kjo është e 13, tashmë e kemi bërë në mënyrë të parreshtur, por tani që mbaroi pandemia dhe kjo është dhe celebrimi që po bëjmë me anë të kësaj të kongresi që ta mbyllim pandeminë, po sillim dhe fizikisht trurin shqiptar në vend lindje. Kështu që telemedicina dhe infrastruktura për t'i kthyer ekspertët nga jashtë për të pasur mundësinë qoftë një javore, qoftë një mujore, por dhe pse jo disa vjeçare që të kthehen dhe të japin atë që ata kanë mësuar për një kohë shumë të gjatë në vendet evropiane, kjo është misioni jonë.
Doktoresh, ju gjatë gjithë pandemisë bashkë me kolegët tjerë keni qenë aktive, qoftë edhe në për web portalet e ndryshme, po pse jo edhe në faqet e juaja të internetit, me shumë këshida, me shumë ide, po edhe me shumë risi. Si do i këshit të komentuar për mbydhjen e pandemisë, e ende jemi me raste apo jo të izoluara, ose me numra pak, por çfarë na mësoi pandemia dhe çka pas pandemisë? Pandemia na mësoi në radhë të parë që ne si popull shqiptar kemi një potencial shumë të lartë. Identifikuan akademik të gjitha fushave, por në radhë të parë mjekët dhe bluzat e bardha dhe pam që jemi të panumërt dhe kemi një fuqi për të ndihmuar vendet shqiptare, qoftë me anë të konsultave falas që neve si federati kemi dhënë, qoftë me anë të sigurimit të vaksinave për vendet shqiptare, qoftë edhe me updatimin e protokolleve të trajtimit, qoftë të Covidit gjatë periudhës së saj tani për linjën imunit, edhe për virozat që po na presin në vjesht, pra është një punë e shumë fishtë e cila me të vërtetë e ka gjetur përdorimin e saj, nevojën e saj, sepse pacienti shqiptar e ka nevojë për një mendim të dytë nga Europa përveç se ekspertëve që i kemi këtu. Kështu që kjo punë dy vjeçare e po përpiqemi ta konkludojmë tani sepse jemi me parashikimin që pandemia në këtë vjesht do quhet endemi dhe do jetë vetëm një çështje lokale dhe jo me përmasa që i kemi njohur në këto dy vite. Po shqetësoj rastin, doktoreshe, di se jeni turbo, sot jeni shumë e ngarkuar, por çka me post-Covid komplikimet, si po i komentojnë mjekët tanë, po pse jo edhe mjekët në vendet tjera, për dadim nga ato në Balkan, nga se ishit në Shqipëri, sot jeni në Shkup, nesër nëse nuk gaboj, do shkoni në Kosovë. Është vërtet që nesër rrugëtimi vazhdon me një kongres dytitor në Prishtinë dhe ndër temat më të trajtuara në kongreset tona momentalisht janë pikërisht long covid, pra pasojat që ka lënë covid-19 si në anën psiqike, por dhe në anën fizike. Janë pasojat të cilat nuk duhet të nënvlerësuar dhe sensibilizimi që ne po i bëjmë kolegëve tanë shqiptar që t'i kapin simptomat që në fazat e hershme t'i japin terapitë dhura, janë për pacientët për jetë gjatë e këtyre simptomave dhe cilësinë e tyre të jetës janë shumë të rëndësishme, kështu që është e vërtet që ajo betia e vërtet, ajo e ashtu quëtur epidemi e dytë, e kemi para vetës dhe janë trajtimi pasojave të Covidit. Në Prishtinë dy ditë, në Shkup një ditë. Shkupi është ftuar sot që në fillimin e kongresit që nesër të marri pjesë në kongresin e Prishtinës për pjesën praktike, sepse ne përpiqemi me modelin evropian që po sjellim në trevat shqiptare të kemi një seksion teorik ku me të vërtet punimet më të fundit shkencore të paraqiten, por këto punime duhet edhe të praktikohen, kështu që japim mundësinë mjekëve, studentëve, të cilët të japin ndihmën e shpejtë konkretisht tek manikinët, tek pacientët live, të bëjnë intervencione se si t'i japin medikamentet intravenoze e të tjera, pra pjesën praktike të cilët nuk e arritëm sot që t'a qonim për efektin e kohës, do e kompensojmë duke i ftuar të gjithë pjesëmarrësit e sotëm nesër në Prishtinë, ku do kemi seksionin e parë praktik. Krejt për fund, eventualisht një mesaj, nga se kjo emision do të emitohet pasi që të përfundon, do të të apojo konferenca edhe në Kosovë, kështu që më rëndësi është të informojnë populatën se mbajt kjo konferenca apojo. Para tre vitësh u takuam për herë të fundit, ra pandemia dhe tani po takohemi përsëri, është gjithmonë kënaqësi të jesh në Shkup me kaq student, me kaq mjek të rinj që janë me të vërtet të zgjedhshëm dhe na mikpresin në mënyrën më të përzemër të mundshme, kështu që kjo është mesazhi im të takohemi, të bëjmë shkencë dhe pse jo ta çojmë mjeksim shqiptare një hap më përpara. Doktoresh, faleminderit që ndatë kohë, urime e suksese të mëtejme dhe shpresoj se do të bashkëpunoni çdo herë kur do kemi nevojë ne, po pse jo edhe ju, se ndonjëherë edhe ju keni nevojë për mjekët tanë, apo jo? Është e vërtetë, është gjithmonë një shkëmbim, gjithmonë shkëmbim eksperiencës dhe njohurisht. Faleminderit dhe juve për mbështetjen tuaj. Ja, fra, shikues të ndruar, do që të kryetaren e kësaj federate e unë njoftoj që të qëndroni me emisionin për vita për të parë se çfarë krejt do kemi mundësi të incizojmë nga se duhet të keni parasysh edhe ju faktin, se këtu po mbahen edhe ligjërata dhe radhë herë po dalin nga sala të pranishmit, prandaj ndoshta nuk është edhe aq lehtë të siguroj deklarata, por unë do mundohem atë sa ka mundësi që të ju sjellim përmes intervistave të realizuara që të shihni edhe ju se çfarë krejt ka ndodhur në Shkup në këtë organizim të Federatës së Mjekëve Shqiptar për Evropë. Pra qëndroni me emisionin Pro Vita. Ndose ne të gjithë geografikisht dhe politikisht jemi pjesë e kontinentit më të vjetër,
në kuptimin shkencor, veç mas në shkencat e mjekësisë, sigurisht kemi shumë çka për të mësuar dhe për të kombyer si dije dhe si përvojë në mjekësinë më të zhvilluar të vendeve të Bashkimit Evropian. Prandaj, duke u gjendur në një ngjarje që organizon Federata e Mjekëve Shqiptar në Europë, dua të përgëzoj organizatorin dhe të falenderoj për mundësinë që na ka dhënë për të takuar e për të bashkëbiseduar për shëndetësinë. Edhe pse përcaktori etnik në mjekësi nuk është elementi më i rëndësishëm, nuk do të isha i sinqertë nëse nuk e pranoj se vërtet më vjen mirë që mjekët shqiptar janë tubuar rreth një asociacioni të këtill dhe me kaq përkushtim ndihmojnë në avancimin e dijeve shkencore të mjekësisë, nga e cila përfitojmë të gjithë ne. Me që po jetojmë ende në kushte pandemie, nuk ka mundësi që të flasim për shëndetësinë e të mos e vështrojmë atë në kushte të një murtaje të këtillë siç është virusi COVID-19, që e prodhoi pandeminë e parë të shekullit tonë. Në këtë kontekst, si drejtues i Ministrisë së Shëndetësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, këtë detyrë e kam marrë në vlumën e pandemisë dhe që tash duhet ta menaxhojmë pasojat pas pandemisë ose ndoshta edhe me ndonjë val të re të virulencës, më duhet t'ju them se pandemia e ka ritrajtësuar gjithë sistemin tonë shëndetësor. Tashmë të gjitha planet që i bëjmë, të gjitha masat që i marrim, gjithnjë duhet t'i menaxhojmë në kushtet të pandemisë, nga se besoj se nuk ka sistem shëndetësor që nuk e ka marrë leksionin e përparësive dhe ndëshimeve për të përballur me sfida të tilla. Të nderuar të pranishëm, duke e shënuar fundin e pandemisë me shpresë se nuk do të kemi val tjetër të virulencës, ne jemi ndërgjegjësuar të përgatitet sistemi shëndetësor për të përballur me një problem si ky. Që nga hapësirat e kujdesit shëndetësor, qofshin ato të përhershme ose të përposhme, përmes aparaturave, pajisjeve, po edhe medikamenteve, por edhe imunizimi e preventiva, si dhe veçma trajnimi i vazhdueshëm i personelit mjekësor, janë shëndruar në detyrime që imponohen secilit sistem shëndetësor. Në të vërtet, ajo në të cilën jam fokusuar në këtë kohë ka qenë pikërisht kjo të ngritet profesionalizmi, të sigurojmë kushte më të mira në klinikat tona, të sigurojmë pajisje diagnostifikuese, si dhe të stimulohet imunizimi i popullatës sonë. Perceptimi ynë është se ja kemi dalë mjaft mirë në këtë synim dhe mos dash Zoti, por nëse kemi varg të reja të pandemisë, unë jam i bindur se do t'ja dalim me sukses. Në këtë drejtim, organizimi i Kongresit të Federatës së Mjekëve Shqiptar në Europë sot në Shkup është një mundësi e re për të dëgjuar dije të reja, për të kombyer përvoja të panjohura dhe për të zgjidhur probleme që janë paraqitur ndërkohë në shëndetësi. Duke qenë fokusuar në shëndetësinë post-Covid, ky kongres shëndrohet në ngjarje jashtëzakonisht të rëndësishme për sistemin tonë shëndetësor. Ministria e Shëndetësisë dhe unë si drejtues i saj, përveç që e vlerësojmë shumë këtë aktivitet të sotëm, dëshiroj të them se dera jonë është e hapur, por edhe dora jonë është e shtrirë, për cilën do të trajtë dhe nivel të bashkëpunimit që hapë perspektiva të reja, që ofron risi dhe mundëson cilësi. Prandaj, edhe njëherë dua t'ju përgëzoj për këtë organizim dhe realizimin e këtij kongresi në Shkup dhe dëshiroj punë të mbarë e të suksesshme. Është nder dhe kënaqësi e veçantë që t'jem pranë jush, si folës, si një menaxhues i ri, dhe të flasim për të gjitha sfidat në të cilat përballet mjekësia në kohën tonë. Me që tematika e gjithë këtij kongresi është COVID-19 dhe pandemia, që ende jemi nga fundi i saj, po marrë të drejtën që në një formë respekti, fillimisht të porulemi përballë veprës të gjithë mjekëve të cilët dhanë kontributin e vetë gjatë kësaj pandemie, sidomos për ata të cilët më nuk janë në mesin tonë edhe shkaku i virusit edhe kanë humbur jetën e tyre, me respektin më të madh porulemi përballë veprës së tyre
dhe gjithë asaj të cilët kanë bërë ata si profesionistë. Jemi të vendishëm se në sfidat të tilla, profesionistët të gjitha nivellet e shëndetësisë, edhe mjekët edhe stafi ndihmës, ndoshta edhe në formë të vetmohimit, jashtë gjitha standardeve dhe protokolleve, kanë qenë pranë pacientëve duke i ofruar ndihmën dhe kujdesin e nevojshëm. Ka një kohë relativisht të re, ku unë jam si menaxhues i Spitalit Klinik të Tetovës, njëjtë edhe Ministri i Ri i Shëndetësisë ka dhënë gjithë përkrahjen e tij edhe për institucionin tonë, por edhe për gjithë sistemin shëndetësor, dhe situata dhe vala e fundit të cilët, me të cilën ne u përballëm, mendoj se u menaxhuam me sukses, dhe urojmë që ky të jetë fundi i kësaj pandemie e cila pati shumë pasojë për të gjithë ne. Njëkohësisht më ra gjithë ajo bare rënd edhe morali që ta të rëshigoj situatën në Spitalin Klinik të Tetovës, sidomos pas ngjarjes tragjike të djegjes së spitalit modular ose Covid qendrës, ku humbën jetën 14 pacientë, ishte një tragjedi e madhe në nivelit kombëtar, dhe nuk ka qenë lehtë as për mua që pas asaj situate të marrë në menaxhim Spitalin Klinik të Tetovës, që të mundohemi të vëmë në funksion të gjitha kapacitetet tona, edhe profesionale, por edhe kadrovike të njerëzit afër nesh, me vetëmin qëllim që ajo situatë të kalohet dhe mos të ndodhin më gjëra të tilla. Më lejoni që fillimisht dua t'ju përshëndes për këtë panel, kaq të rëndësishëm këtu në vendin tonë. Është një panel mëse i arsyeshëm, mëse i nevojshëm, pasi që dim se çfarë kohë është kaluar dhe shpresoj që mos të vim ajo kohë. Nuk dua të zgjas, vetëm dua t'ju përshëndes përzemërsisht, dua t'ju uroj punë të mbar dhe shpresoj që të kalojmë sa më mirë. Faleminderit. Edhe pse jam mjeke, unë prezent kam ardhur të prezentoj në cilësinë e nën kryetare të bordit për evaluimin dhe përfaqësuesi e agjencisë për arsim të lartë. Nga se e dini edhe vetë se për të qenë një mjek i suksesshëm, pikërisht fillon baza fillon tek arsimi, tek cilësia e arsimit. Prandaj dua të them se arsimi si proces i përvetësimeve të njohurive, aftësive, vlerave është shumë mirë. Vlerave, besimeve dhe zakoneve është një rëndësi jetike për zhvillimin e një shoqërie. Çdo shtet i fuqishëm, politikat investuese drejtohen kryesisht në forcimin e sistemit edukativ arsimor. Prandaj, kjo nuk ndodh edhe rastësisht, e dim edhe vetë. Shtetet me arsim më cilësor janë ato shtete të cilat njëkohësisht janë dhe shtetet më të fuqishëm në aspektin ekonomik, në aspektin politik, shoqëror, kulturor, por edhe në aspektin shëndetësor. Në këtë drejtim, edhe Republika e Maqedonisë së Veriut, një ndër synimet kryesore të saj e drejton në kaje të përkushtimit maksimal në rritjen e cilësisë së arsimit në të gjitha nivele dhe në të gjitha sferat. Pothuajse të gjithë dokumentet kryesore strategjike të zhvillimit të vendit në vendin më të merituar, prioritare vendosin arsimin, investimin në arsim, reformimin e tij, nivelin e të gjitha të këto standardeve në cilësi. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut, sistemi i sigurimit, vlerësimit dhe zhvillimit, avancimit të arsimit të lartë realizohet nëpërmjet Këshillit Nacional për Arsim të Lartë, ku veprimtarisht shkencore punëmtuese si dhe prej Agjencisë për Cilësi në Arsimin e Lartë. Bazuar në ligjin për arsim të lartë të sjellur në vitin 2018, në arsimin e lartë, menaxhimin të saj, sistemin e sigurimit, vlerësimit, zhvillimit dhe avancimit të cilësisë të arsimit të lartë, ku aty përfshin miratimi, vërtetimi dhe njohja në institucioneve të arsimit të lartë, programeve studimore, përkryerje veprimtarisë të arsimit të lartë, po ashtu edhe për kushtet edhe që realizohen nëpërmjet të këtij sistemi të akreditimit. Shumë
Shikoj të nderuar, ne derisa qëndruam këtu në këto hapësirat ku Federata e Mjekëve Shqiptar po realizon konferencën e radhës këtu në Shkup, takuam edhe njërin nga aktivistët më të mëdhenj dhe të dalluar të shoqatës, Gazmend Berishën, me cilin gjithashtu të bëjmë një intervistë të shkurtër, duke marrë parasysh faktin se me të vërtet është vap, kudo që jemi, qoftë në hapësirat e mbydhura apo jashtë, dhe shpresoj në mirë kuptim që ndoshta eventualisht jemi pakës për të djersitur se zakonisht, doktor? Pa problem. Faleminderit për mundësinë për intervistë. Edhe gëzohem se kam mundësinë të bisedu me ju. Faleminderit. Si do i kishit komentuar ju këtë dobim rëndësinë e këtij takimi? Çfarë tema u diskutuan? Se nuk po mbriti, mbri edhe temat edhe që nxjerrë juve, po edhe të tjerët nga salla për të marrë intervista. Patjetër. Jo, jam në radhë të parë, jam shumë i gëzuar për gjithë pjesëmarrësit se kanë ardhë, na kanë gëzu edhe po na bashkohen misionit ton, po na bashkohen dëshirës ton për një unifikim, për një bashkëpunim me mantel, bluzat e bardha, me kretë, se jemi një ekip, individualisht mundëm me konë matë mirët në botë, po ne dojmë si ekip me konë matë mirët, jo vetëm veç a veç. Dhe për temat e kongresit janë çdo urgjencë mjekësore që është në pjesën e mjekësisë, mund të me konë infarkti zemrës, infarkti trurit, aresti zemrës, të fëmijëve, të foshjet, mund të me konë komplikimet akute gjatë lindjes. Edi, shumë tema prekën, prekën të ndryshme dhe prezentohen sot, edhe është si të solin mund të me mësu diçka që ndoshta nesër e përdor në punë apo në një provim në shkollë, për diçka ma mirë. Në çdo konferencë, në vendet e ndryshme që i keni mbajt, me sa i di, nga jo që kam, ju kam ndjekur apo jo, spaku në faqet e internetit, mësova se po krijoni dhe po formoni degët në çdo vend që vizitoni. Në Shkup formuat degët, degën e federatës? Po, zyrtarisht sot e kemi themeluar degën e federatës Mjekëve Shqiptar për Evropën në Maqedoni. Dhe ti dëgjojmë se kush janë ata? Kryetori i kësoj dege është Dr. Gens Selmani, nën kryetori është Dr. Valbon Sirmani, tani nën kryetoria është Dr. Fatmire Maksuti Alimi, e kemi edhe doktoreshën Bordha Bakia për relacionet mediatike e publike, dhe e kemi sekretorin e përgjithshëm, qka është sekretari përgjithshëm për çdo degë në themeluar në Ballkan, Dr. Gjergji Pashaj, për Maqedoninë e Veriut, për Shqipërinë dhe për Kosovën, për momentin se ato shteti kemi arrit deri tash. Faleminderit. Gjithashtu edhe kemi themeluar pjesë e kretë degës të Maqedoninë e Veriut edhe drejtorinë e studenteve, ku kryetoria është zonja Orta Goshi. Tani ne jemi pro për barazin gjinore dhe ashtu i kemi dinën kryetor, Gentian Bityqi dhe zonja Sevdije Zharku. Tani apet sekretari përgjithëm është Gjergji Pashaj dhe oficirin apo kolegon për hulumtimet është zonja Gresa Qupi dhe për relacionet publike është zotri Gjimaladin Kamberi. Kështu këto janë dy drejtorit për në degën e Maqedonisë së Veriut për Federatën e Mjekëve Shqiptar. Unë ju uroj suksese, juve po edhe gjithë këtyre dhe besoj që do janë aktiv. Tani po e shoh nëse nuk gaboj zotin Gjergj, i cili është sekretari i përgjithshëm i federatës për Ballkanin, nëse nuk gaboj ashtu thatë. Për krejt. E tani do e shfrytëzoj rastin këtë e besoj se do ke mundësi që ti marrë edhe mjekët tjerë, po nëse jo, kaq kësaj radhe. Pra, faleminderit. Detyra është ju përgëzoj nga zemra edhe shpresoj se mirë kuptoni këtë iniciativë, se nuk është për një me zonë do një pozitë e dikujt, po është vetëm për të mirën, su kur thash edhe ma herët, qëre, si co dhe e koni non, një bab, apo një motër vlo, ne dëshirojmë se trajtimi atinve në Maqedoninë e Veriut të jetë sikur në Norvegji. Si të mundu me arritë këta, unë jam shumë i gëzuar. Faleminderit. Vion intervista e radhës, qëndroni me emisionin Provita që ku e së të nderuar. Ju si një anesteziolog me përvoj specialist, si do i këshit komentuar rëndësin e këti takimi? Është kënaqësi që marë pjesë në këtë takim profesional të Federatës së Mjekëve Shqiptar që janë në Europë. Janë pikërisht ata kolegë që para disa viteve u larguan nga trojet tona për një të ardhme më të mirë, për një arsim më kualitativ dhe sot kthehen me eksperiencat e tyre, me njohuritë e tyre që të njëjtat t'i shpërndajnë dhe të kenë qasje edhe kolegët tanë, edhe studentët, edhe mjekët e ri dhe specialistët po ashtu,
dhe ky shkëmbim eksperiencash absolutisht mund të ndihmoj në mjekimin më të mirë edhe të pacientëve tanë, të cilët vazhdimisht kanë nevojë për ne. Dhe mos harrojmë që veç pacientëve edhe ne si mjek kemi nevojë për eksperienca të reja, për njohuri të reja, sepse mjekësia në vetvete është shkencë dinamike që në kontinuitet zhvillohet dhe përparon. Dhe ku më mirë se sa kolegët që punojnë me ato mjete, me ato aparatura, me ato teknika të reja, mund t'i marrim ne. Atër do shfrytëzoj rastin, një mendim të juaj në rreth post-Covid komplikimeve, jeni anesteziolog gjatë gjithë kohës, keni qenë aktiv, patëm shumë raste të padëshiruara, fatkeqësisht shumë viktima nga Covid, si do e kishit vlerësuar tani gjendjen post-Covid? Kaluam dy vite shumë të vështira për të gjithë ne, si mjekët, si qytetarët, të gjithë kishin. Disa nga nesh patën edhe humbje dhe viktima, akoma shumë herët për të folur për komplikimet, shumë herët për të folur edhe për efektin e vaksinimit. Dhe ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe të vazhdojmë të respektojmë masat, distancën, ndoshta për maskat nuk janë për momentin në këtë fazë, sepse dhe temperaturat në mundësojnë që të jemi në ambjentet hapura dhe të mos kemi kontakte shumë të afërta në ambjentet mbyllura, por është shumë herët për të folur për komplikimet, komplikimet afatgjate, sepse komplikimet afatshkurte që ishin menjëherë gjatë fazës së Covidit edhe pas Covidit, fatkeqësisht patëm shumë viktime në pacient me komplikime, me fibrozat të ndryshme, pacient që mbaronin në ventilim mekanik në respirator, numri ishte shumë i lartë. Ju uroj një ditë të mirë, me shumë informacione dhe besoj se kur do juftojmë edhe në raste tjera në provita drejt për drejt, do ju kemi se duhet shumë përgjigje, do me thonë shumë pyetja kanë ngelur pa shqarime. Besoj se kur do fillon sezoni i ri emisionit provita do ju keni dhe do bashkëpunoni si që keni bashkëpunuar gjatë pandemisë. Ju falemderit dhe ju përgëzoj për emisionin që çdo javë jeni në hapë me ne dhe në ndiqni çdo zhvillim dhe çdo ngjarje tona. Ju falemderit dhe ju përgëzoj. Gjithë të mira. Ja, pra që ku e së ndruar, ne falem dojë doktor Albertin, ne vazhdojmë me intervistat e radhës, pra që ndroni me emisionin Provita. Doktor Gjergj Bashaj, sekretari për gjithshëm i Federatës, por për Balkanin, ose vendet e Balkanit, nga tjetran jeni edhe epidemiolog. Do të doja një emision të tërve të me ju, po nëse na fremton koha, po jo, tani do të ndalimi për të bimin e sotëm të kërë, ose konferencën e sotëm të federatës që pëmbajt në Shkup, si dojë komentoni si organizua qëllimin, apo krej që farë doni të shtonin këtë kontekst? Faleminderit shumë, si që edhe më prezentuat, unë jam Gjergj Bashaj, sekretari përgjithshëm i federatës për pjesën e Balkanit, përfaqësoj Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut edhe Kosovën. Kjo organizim sot është në kuadër të një nisme që ka filluar nga Tirana në datën 34 qershor, jemi në Maqedoni sot në datën 23 dhe 24-25 në Prishtinë. Qëllimi i federatës është rrjetëzimi i të gjithë mjekve dhe zëtruri që vjen nga Europa në pjesën e vendeve shqipforce. Bashkëpunimi me ta, dhënja ideve të reja, dhënja e të gjithë pjesës shkencore më të fundit, duke i bërë që ata të hecin në të njëjtën hap me vendet europiane. Temat kyçe ose cila do i kishit veçuar, edhe pse çdo temë ka rëndësinë e vetë, po basi jeni epidemiolog, patëm pandemi, ende jemi në pandemi, mund të themi kështu, por në një farë mënyre pak më qeta, po jemi pak më të relaksuar, ja, pa maska, në hapësirat të mbydhura me qindra persona e kështu mera. Tani, si që dihet edhe botërisht, edhe në vendet tona, i pashkojmë drejt fundit të pandemisë. Është kthyer në një forum endemie, që është shumë e mbyllur, shumë e izoluar. Temat kryesore të kongreseve që kemi ndjekur është urgjenca. Urgjencat mjekësore, janë trajtuar edhe urgjencat e Covidit. Për shembull, unë sot kam prezantimin tim me temën sfidat e shëndetit publik në kohën e pandemisë, duke përfshirë të gjitha marrëdhëniet institucionale, shëndetësore, me populatën, masat të ndërmara dhe impakti i tyre. Pak më gjërësisht në këtë temë, lutem, çfarë është ajo që do i kishit theksuar për emisionin Provita në këtë temë? U ballafaqua me një pandemi jashtëzakonisht të madhe, me shumë viktima e kështu me radhë, çfarë mësua?
Atëherë pandemia na detyroi domethënë që të ktheheshim bazë dhe të vendosim gishtin kokës për të parë se ku kemi çaluar, çfarë duhet të përmirësojmë. Pjesa kryesore e tani që jemi në post-Covid është që ato çka u bën për Covidin të i bën mësim dhe të ecim përpara me pjesën e post-Covidit, të formojnë institucionet e forta, të jenë gjithmonë në gatishmëri dhe solide për çdo lloj rast pandemie, sepse pandemia kur vjen nuk të thotë po vi dhe bëuni gati, por duhet të jemi gjithkohës në gatishmëri dhe të jemi gati për çdo gjë. Doktor, nëse kthehemi, do me thënë, kohë më parë gjatë pandemisë, patë shumë dilema, valë po trajtojnë mirë pacientët, nuk po trajtojnë, valë duheshte në tashmës ti kthehemi, do me thënë, gjitha tyre pikave të dhimshme, do me thënë, të mos i në gjadhin për emocionet të cilat asë njerës do haruen, por a kanë do një... A keni ndonjë thjesht ndonjë mendim të juaj personal se në çka më së shumti kemi çaluar në vendet e Ballkanit, se Shqipëria, Maqedonia, Kosova, çaty diku jemi apo? Po, atëherë si jo vetëm Ballkani, Shqipëri, Kosova, Maqedonia, Veriut, por edhe gjithë bota u gjende pa përgatitur. Dhe kjo ishte kur diçka të gjende pa përgatitur, vjen goditja më e rëndë. Paka shumë sistemi urim me kalimin e kohës, se në fillim nuk dini me çfarë të trajtonim. Ishin në faza eksperimentale, me ilaçe për një pneumonia akute, për një infarkt miokardi, kurse tani dhe gjatë dy viteve të pandemisë, janë vendosur protokollet, hap pas hapi kanë filluar edhe të gjendet edhe ilaçi, që kjo është për këtë, kjo është për këtë, dhe duhet të theksojmë që vaksinat ishin pika kryesore që i bëri ballë kësaj pandemie dhe që e sheshoj. Jeni epidemiolog, qëfar në pret në vjesht dimër? Duke ndjekur inkubacionin e pjesës së Covidit, pjesa vjesht dimër gjithmonë, jo vetëm për Covidin, për edhe për smundjet e stinës, është pak më e vështira, por duke qenë se shumica popullatës janë të vaksinuar, disa kanë krijuar imunitet natural, besoj se do jetë shumë e qetë si që është dhe tani. Përshëndetje, unë jam Marta Gashi, student e vitit 4 në drejtimin mjekësie përgjithshëm në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Tetovës. Çfarë do të thotë kjo konferencë për ty? Kjo do të thotë shumë, sepse do të thotë që po ndëgjohet zëri jonë, po na jepet edhe neve një mundësi që me dhanë mendimin tonë, mi shpri vlerat edhe krejt atë që kemi marë për këto kaq vite që kemi studiu në fakultetet tona, për kaq është fakultetet. Patët mundësi të takojni me specialistë të ndryshme qoftë nga vendi ju, qoftë nga vendet e tjera, por nga ana tjetër edhe të dëgjoni ligjërata të ndryshme, cilën do i kishit veçuar ose thënë më saktë? Çfarë do kishit thënë? Në përgjithësi nuk kisha pas syf me veçu askën, se gjithë ishin të mirë, edhe çdo drejtim e ka ashtu, çdo specializim e ka atë veçantinë e vet, edhe domethënë janë që me funksionu krejt sistemi shëndetësor në botë, kështu që gjitha ishin të mira, për gjitha morëm diçka, edhe e vlerësoj mjaftuar shumë. Suksesin studime, edhe ashtu do të isha më shpejt ju marë në studio si doktoresh. Faleminderit, inshallah. Edhe tani këtu pranë me shikues të nderuar, kemi një mjeke të re të posa diplomuar, Nita Zeqirin, e cila është e angazhuar në ndihmën e shpejtë, por ne kjo është një temë tjetër, ne kësaj radhe Nitën, do e pyesim vetëm thjesht për përvojën e saj në këtë konferencë dhe për shtypjet e saja, e më pas besoj që do ju kemi edhe në emisionit tona të ardhshme. Pa tjetër, do ishte e knatësit jenë pjesë e këture emisioneve. Do thotë pështot për ne ishte një privilegj mjafti matë, jemi mesin e gjithë këture mjekve shqiptarë, kemi gjithashtu student, mjektri, mandej mjek edhe shumë të avancuar në fushat të tëre. Ne ishëm edhe si student mjaft aktiv gjatë periudhës së pandemisë, edhe ishte një eksperiencë e bukur ku mund të shkëmbenim gjitha eksperiencat tona edhe të mësojmë mjaft prej njëri tjetrit. Anita, diçka tjetër që mendon se do të kishit dashur të ndani me shikuesit e provitës në këtë temë, nëse jo, nuk do ju ngacmoj kësaj radhe, do ju kursej, sepse na duan informacione edhe nga ndihma e shpejtë se si funksionon, sidomos tani në këtë kohë
me temperatura të larta, e shohim gjatë vazhdimisht fatkeqësisht ambulancat janë, veturat janë në lëvizje. Patjetër, kemi mjaft punë, sidomos shkaku temperaturave të larta siç e cekët, ka gjithashtu edhe disa viruse të cilat qarkullojnë për momentin, e vetmja gjë pozitive tani për tani është se në virusin të smundjen e COVID-19 nuk e kemi prezente dhe është diçka që me gjitha fuqit po mundohemi që ta mbajmë situatën në kontroll dhe tash për tash na shkon mjaft mirë, shpresojmë edhe më tutje. Nuk do të thotë se nuk e kemi prezente, por nuk është me atë që nuk është mundohem për atë edhe tash mundohemi ta kontrollojmë që mos dalë jashtë ta kontrollaj që ta kemi me një intensitet shumë të theksuar. Ishte kënaqësi që isha sot këtu, që isha e ftuar edhe besoj që do shihemi edhe në evenimentet e radhës. Shumë student nga shumë vende, por ja që këtu kemi edhe Gentian Bytyqin nga student nga Kosova, por në UT, nëse nuk gaboj ndërimet e mia. Faleminderit, unë jam Gentian Bytyqi, student i vitit 6 në fakultetin e mjekësisë, dega mjekësie përgjithshme pranë Universitetit të Tetovës. Shumë shpejt, doktor? Po, shumë shpejt, shpresojmë këtë vit, maksimum i vitin tjetër. Për shtypjet e juaj nga kjo konferencë? Konferenca ishte një mbledhje shumë e mirë, e shumë profesionistëve shëndetësorë që erdhen prej shumicës vendeve evropiane, ku dihet që edhe niveli i shkencave mjekësore në këto vende të bashkimit evropian është shumë e lartë se sa niveli jonë fatkeqësisht, edhe është një mundësi shumë e mirë që na me përfitu prej këtyne mundësive, prej këtyne specialistëve, profesorëve që darmën tonë me shfrytëzu si përvojat mira për punë ose për studime ose për kështu. Për çka krejt jo mendoni se do duhet dhe ju duhet? Do të na nevojitë në të ardhme, e afërt. Ti çka konkretisht pritni nga kjo konferencë përveç kësaj që ju ofrua? Po, unë jam edhe pjesëmarrës me një temë, do ta prezantoj infarktin e miokardit edhe menaxhimin e tij. Kështu që i falenderoj shumë edhe organizatorët, doktoreshën Aurora, doktor Gazin, për mundësinë që na i kanë dhënë neve si student, që me shprej ato sa do pak ato njëri tona me një temë simbolike, ose për shembull infarkti i miokardit, ku shumica edhe prej studentëve janë të njoftuar me atë lloj smundje, mirë po një bashkëbisedim mes shokëve, mes kolegëve, është shumë i mirë. Faleminderit. E urime shumë shpejt, dash zoti që kemi doktor dhe besoj se do jeni pjesëmarrës në emisionin tim për vita. Çdo herë faleminderit shumë edhe për juve, për kohën edhe për kushtimin që e keni bërë. Faleminderit. Ja, fra shikues të nderuar, kaq për këtë emision të realizuar këtu në Shkup, emision i cili u kushtua konferencës së radhës së Federatës së Mjekëve Shqiptar për Evropë. Besoj se patët çfarë të dëgjoni, por këtu ne pam shumë çka, morëm shumë informacione, po kaq pa të mundësi të xhiroj.